Рената, Алекс, Куени, айде ли да бъдем експеримента, че донят качу? Мами, еми кто? Куени, айде ни, кам шум коча бою прес? Мами! И чудич ме, зелен поял до джой, понука ше кой? Мами, еми кто те та волина? Бо, чекам дозор! Баби бъри експеримент, де на бъри таведжер. Те люте на бъй прав си чиши. Тани, допровой, саме шпе, тани. Яка добра. Përshëndet jemi që të dashur, përshëndet edhe nga unë, ja ku i solëm përsëri fëmijët në brapa. Sot ne kemi vendosur do bëjmë eksperimente. Eksperimente si që dini, për fëmijët janë rreptësisht ndaluara dhe çdo gjë qofte dhe më të voglën që do të bëjmë, gjithmonë do duhet ta bëjnë në praninë e prindërve të tyre. Të dikujt që është një moshë madhore. Eksperimentet tona janë eksperimente të thjeshta. Ne do mundohemi t'i sjellim ashtu si i kemi parë dhe lexuar që bëhen më thjesht. Fillojmë atë. Eksperimenti i parë që do bëjmë. Na duhet gota, na duhet një gotë, na duhet veza dhe na duhet uthull. Atëherë, vezën do ta vendosim brenda në gotë, të cilën do ta mbulojmë me uthull dhe uthulla ka një veti të tillë që e shuan, e gryen kalciumin që ka lëvorja e vezës. Që do të thotë, veza mbas 24 orës që ne do ta marrim prap, do duhet të mos jetë më e fortë, siç e dimë ne, po do duhet të jetë bërë shumë elastike, sepse uthulla, po ta shohim, ka filluar që tani dhe nxjerr fluska. Ka filluar që në këto momente që ta gryej lëvorin e vezës. Domethënë të gryej kalciumin e vezës. Ne e kemi bërë gati dhe po ja u tregojmë mbas 24 orësh se si është veza. Atëhere, si u tha më parë, kjo është veza mbas 24 orësh në uthull. Ka lëshuar shumë shkum nga lartë, to duhet të jenë besoj kalcium i vezës, ndërkohë që po e nxjerrim dhe vezën. Veza që ka zmadhuar. Qa vezë ka qenë kë vezë pate ka qenë mami, nuk ka qenë vezë pule. Ndërko që do të shplajmë pak, po, të zbukurojmë një qik. Shikoni krasimin e vezës si ishte dhe sa është bërë. Ja ku kemi vezën që e vendosëm, ja ku kemi dhe vezën bas 24 orësh në uthu. Që kjo do të thotë, lëvorja e vezës është te për te për e fort. Ta një është bërë si to, përpër ajo për më që ditë edhe mua që përri dhe përsho. Shifë, po bërë prapër në të shtypet lutëm. Shikoni sa plastike, sa elastike është bërë. Në këto momente, veza ka ngelur vetëm me cipën e saj, me cipën që ne dim që ka nga brenda, atë që duket si qese. Lëvorja e vezës, kalciumi është tepër tepër e fortë dhe ajo e mban, dhe imaginoni se sa e madhe që ka veza nga brenda, ndërkohë që veza originale ishte shumë e vogël. Po, të shohë vetë për në? Ka ngelur vetëm me qesën e saj. Pashtu i pe pak të shumë se sa plastike, sa elastike është bërë. Shikoni se si bëhet veza në uthull mbas 24 orësh njerëz. Aleksi po të dojt, mund t'a qash. Pa. Vetëm me kujdes, mami i mori masa sa pis dhe bë. Kidhe nga lartë, Aleksi. Kidhe nga lartë. Për t'u qarë, qajt veza. Sepse qajt cipa, qajt ajo qesja që thamë që është. Mi po shikoni se si ka ngelur lëvorja vezës që ne imi mësuar gjithmonë e thyim. Nësa këtë i bi e grisëm. Ka një qikë. Ka ngelur vetëm pak fare kalcium. Mi ishte dashur, ky ishte eksperimenti i parë, ja rritëm qëllimit te për te për mirë. Në asnjë mënyrë, çdo gjë që do provoni dhe do bëni eksperimente apo diçka, në asnjë mënyrë nuk do duhet ta hajmë. Është për t'u hedhur. Filloj me eksperimentin tjetër.
Në një vazo me uj, do vendosim shkum. Kjo është shkum roje që ruen babalarët. Do të vendosim shkumën nga lartë dhe mbi shkumën ne do të edhim ngjyrat. Kemi ngjyrë të verë, kemi ngjyrë blu dhe ngjyrë të kuqe. Dhe do shofim se si do zbresi boja ngjyrat, si do të zbresim poshtë në uj. Wow, po tani vazhdo Aleksi me ngjyrën tjetër, e Renata hodhi të kuqen. Atëherë, Aleksi do hedh ngjyrën blu. Të lumt Aleksi. Të lumt. Edhe një herë, thit edhe një herë aty ngjyrë. Tani filloi ngjyra blu. Ngjyra e kuqe ndërkohë nuk ka zbritur akoma poshtë. Po shoh një dhe e verdha ra direkt në ujë. Një pse? Atëherë çfarë ndodh? Ngjyra depërton avash në shkum. Dhe fillon edhe zbret me së shumë gradualisht. Atëherë, ndoshta kështu do ta shohim më mirë, shohim Aleksin. Wow! Ajora për një herë është për mirë. Jemi duke pritur që ngjyra të zbresin avash jashtë siç po e shihni. Renata, jo direkt, sepse direkt e kalon direkt e ke uj poshtë. E bukura këtu është poja, e shiko se si po filluan të zbresin tani se si rjedhin. Jo, kaq. Kjo duket si një katarakt, si një ujvar. I shikoni ngjyra se si fillojnë edhe zbresin. Çfarë ndodh? Ngjyra depërton në shkum, çan shkum gradualisht dhe zbret deri poshtë deri sa të shkoj ke uj. Kush blu? Vetëm në kuqe shohun që është duke rridhë. Ndërkohë që shkumën nga lartë e kemi bërë si akullore. Po. Është bërë tepër e bukur, është bërë me ngjyra, me të gjitha. Mirë po eksperimenti faktikisht është që si do zbresi ngjyra, të cilës po ja arrim qëllimit, po në 1% tepër të vogël. Po bie e blu dhe këtu. Po, me bukur është unë, po e kthej vazon këte ndërko që ngjyra që ndron atje ku ishte. Pak a shumë një arritëm që limit, po jo aj sa e prisnim. Kalojmë ke eksperimenti tjetër. Po, fëmi? Po. Doni të bëjmë një tjetër? Po, fëmi. Mame. Edhe mami, me më thaj po, fëmi, thash për fëmijet, nuk thash për mamën. Mami është më gati se fëmijet. Eksperimenti tjetër është, kemi një pjatë, dhe ke cila ne kemi hedhur qumësht. Dhe ke qumëshi, ne do vazhdojmë dhe do vendosim bojën. Do më thamë, do bëjmë pika, ja, kështu po. Pa tjetër, Aleksi ka ngjyrën blu. Mbaruam edhe me ngjyrën blu. Mund të bësh pika rreth e rrotull, Renata, jo? Po? Atere, kemi vendosur bojën mbi qumësht. Dhe tani do të marrim shampuan që lajm enët. Si Ava, Peri, që kemi ne. Wow! A e patë reagimin që bërën ngjyrat sa po bje në kontakt me shampuanin? Shikoni. E patë reagimin që bërën ngjyrat në momentin që ranë në kontakt me shampuanin. Do të thotë që ngjyrat mbi qumësht, boja mbi qumësht, në momentin që sa po i vëm shampuan, shpërndajnë, largojnë, shpejt. Atëherë eksperimenti fundit për sot. Kemi prap vazon me ujë, kemi vaj, të cilin do të hedhim mbi ujin, të gjithë e dim që vaj është mi letë se ujë. Mi po të bëjmë diçka. Do hedhim ngjyrat tek vaj, do t'i përzjem gjithë bashk, dhe do t'a hedhim vaj me gjithë ngjyrat, do t'a hedhim tek uj. Dhe do të shikojmë pasaj se sa bukur do zbresin ngjyrat në vazo. Të shohim se si do t'i arrim qëllimit edhe me këtë. Po dhe me gotë siri, atje poshtë shumë bukur. Jam të po? Po bëjmë, ato bëjmë. Kanë marë formën, shikone sa të bukura janë, fiks si vezët e peshkut. Atere për i përzijem të gjitha ngjyrat. Wow.
në vaj. Të bukur. Dhe e mba shumë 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 shumë. Të bukur. Tani do shopim se si do bëhet mami përzjevi të gjitha. Për momentin në duket shumë bukur. Dhe tani do fillojmë të zbresim të gjitha një bora. Bora bien. Janë me të rënda. Po, e drejtë, kjo do të thotë që bojrat janë më të rënda, mi por shojmë do të në momentin që ne i kemi përzirë me vaj, ato bojra kanë marrë një shtres, një mbules nga vaj, dhe në momentin që ra në kontakt me ujë nuk filluan për njere. Tani, rëndesa që ka boja, zbret poshtë tek ujë, në momentin që sa po vje në kontakt me ujë, shikoni se si fillovit të bëhet. Nuk e di se si mund ta tregoja më mirë, po është me të mend një diçka e bukur. Sepse zbresin të gjitha ngjyrat, bëra zbresin si katarakt. E shikoni dhe shtresën e vaj që shla. Këto të zeza që duken dhe këto janë, po iki një nga një zbresin të gjitha poshtë. Atëhere ja arritëm qëllimin edhe me këtë tani nuk do duket më sepse mori ngjyrën të gjithë. Atere, miru pafshim, shifemi në videon tjetër. Do bëjmë më tepër eksperimente dhe akoma më të bukur. Shifemi.